Parku kombëtar i Vjosës do të transformohet në një zonë tërheqëse për turistët e huaj e vendas. Për të promovuar bukuritë natyrore dhe për të dhënë më shumë informacione për lumin e fundit të egër të Europës, do të ngrihet një qendër multifunksionale për të cilën u prezantuan tre projektet finale. Kryeministri Edi Rama tha se Shqipërisë tashmë i duhen turistët e luksit për të siguruar më shumë të ardhura. Standardet më të larta ekonomike në një vend që industrinë e vet kryesore kartësisht do të ketë turizmin, nuk mund të krijohen pjesë vetëm nga ajo pjesë turistësh që vinë në Shqipëri me një çantë në krah, që janë të gjithë mirëse ardhur, por duhet kombinohen me atë pjesë turistësh që i përkasin kategorisë së konsumatorëve më të lartë. Ne na duhet turizmi i luksit, na duhet për njerëz të zakonshëm. Sepse është përmes turizmit luksit që njerëzit e zakonshëm, që prodhuesit e vegjël, që shërbimet marrin dhe të ardhurat më të mëdha. Kreu i qeverisë tha se leksionet për natyrën qeveria nuk i pranon, ndërsa theksoi se vendimi që ka marrë për të kthyer Vjosën në park kombëtar ka qenë nga më të guximshmit. Pesh herë kemi qenë të detyruar t'ia kujtojmë miqve europian kur të mgulnin se duhet ruajtur lumi i fundit i egër në Europë, që po, pa tjetër duhet ruajtur, por më parë se sa të na japin neve leksione se si ruhet një lumi i egër, duhet kujtohen që të egër kanë qenë edhe lumejt e tjerë Europës, por ata i kanë zbutur. Në garë për ndërtimin e qendrës multifunksionale të parkut kombëtar të Vjosës, janë tre kompani, holandeze, daneze dhe spanjole.